Ndërkohë të ndalim dhe një zhvillim i fundit pasi zëvendës kryeministri i Serbisë, një herëshi dhe ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić, ka thënë të premte se është vrarë personi që në orët e para të sajentes vrau një polis në Serbi. Identiteti i personit të vrarë nuk është përmendur në komunikatën e lëshuar nga autoritetet serbe në pasdite e 19 kurrikut. Dačić në më herët gjatë së premtes tha se autoritetet ishin në kërkim të Faton Hajrizit, i dyshuar për vrasjen e policit dhe plagosjen e një tjetër në Loznic, qytet në pjesën perëndimore të Serbisë. Ministria e Brendshme e Serbisë po ashtu publikoi dhe fotografinë e Hajrizit dhe u bëri thirrje qytetarëve për bashkëpunim.